Presidenti Gjorgji Ivanov sot deklaroi se mandati për formimin e qeverisë nuk do të dorëzohet derisa nuk shmangen pengesat juridike dhe politike. Sporena ju bilo kogo. Ako bide osporena takva moja odluga, atoga se otvara prashenje za moja odgovornost. Derisa ato pengesa nuk shmangen, unë nuk mund të marrë vendimi cili do të kontestohet. Nëse kontestohet një vendimi tilla, atëherë do të hapet çështja për përgjegjësinë time. Prandaj kërkoj dhe insistoj që pengesat juridike dhe politike të shmangen. Duke u përgjigjur në pyetjen e gazetarëve nëse ndjen përgjegjësi në lidhje me pasojat e krizës, Ivanov tha se ai e respekton kushtetutën dhe praktikën nga viti 1992 dhe se ndjen përgjegjësi për krizën. Krizën institucionale, shtoi Ivanov, nuk do ta kishim derisa nuk do ta kishim platformën e cila nga kriza politike na çoi në krizë institucionale. Presidenti i Maqedonisë theksoi se pikrisht për shkak të platformës e cila u paraqit pas zgjedhjeve parlamentare, Maqedonia nuk mund të zgjedh kryetar të parlamentit, as ndërkaq të filloj proces për formimin e qeverisë. Në ndërkohë analistët vlerësojnë se Ivanov tashmë është duke izoluar vendin. Gjorgji Ivanov ka marrë një rol destruktiv, pra luan një rol tepër dëmtues për shtetin dhe në këtë mënyrë ai paraqitet si një kamikaz politik i cili tenton që të vetvrasë në aspektin politik vetvete dhe me qëllim që të shpëtojë shefin e tij Nikola Gureshki. Pra kjo është ajo që në radhë të parë duhet të thonë lidhur me këtë aktivitet që e bën Ivanovi dhe që është në drejtim të thellimit të krizës dhe të inicimit të një konflikti më të madh në Maqedoni. Në këtë drejtim, refuzimi i tij që të takohet me diplomatët evropian, por edhe diplomatët qirë, pra amerikan, jep të kuptojmë se ai tani më ka zgjedhë një lloj izolimi të vendit nga partnerët dhe miqët ta në Evropë dhe në SBA dhe orientimin e vendit ka një miqësi tjetër, pra një miqësi me Rusin, gjë e cila mund të jetë tepër e rrezikshme kur kemi parasysh përbërjen shumë etnike të Maqedonisë. Unë nuk besoj se afrimi i Maqedonisë me Rusin, afrimi i Ivanovit dhe hapja i Ivanovit me Rusin dhe mbyllja e tij në të njëjtën kohë me shtetet e Perëndimit mund të garantojë stabilitet të gjatë në Maqedoni. Kjo politikë që nuk është në përputhje me objektivat strategjike të vendit, pra që nënkupton integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe në NATO, mund të jetë një katalizator i një krize shumë të rrezikshme, pra një krize e cila do të rezultonte edhe me ndarjen e Maqedonisë, pasi në rast të afrimit të Ivanovit dhe VMRO DPMNE-s me lindjen, ndërkohë që shqiptarët do të lidheshin më shumë me Perëndimin, pra do të kishim një ndarje faktike të shtetit, gjë që rrezikon edhe vetë ekzistimin e Maqedonisë në të ardhmen. Përndryshe, tashmë Ivanov ka refuzuar të takohet me komisionerin e Bashkimit Evropian Johannes Hahn dhe së fundmi me ish diplomatin suedez Carl Bildt.